أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أعلى بهما ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Përkthimi i këtij ajeti është: O ju që besuat, si dëshmitar për hir të Allahut, bëhuni të qëndrueshëm në vendosjen e drejtësisë, edhe sikur ju duhet të dëshmoni kundër vetes suaj, kundër prindërve apo të afërmëve, qoftë i pasur, qoftë i varfër. Allahu është kujdestari më i mirë për të dy. Mos ndiqni dëshirat e tij, shmangni drejtësisë. Nëse dredhoni fjalën ose shmangeni, Allahu është i gjithë informuar për atë që bëni. Ne i themi botës se zgjidhja e problemeve të botës gjendet në mësimet e Islamit. Për këtë ne paraqesim mësimet e Kuranit. Gjatë turneut tim në Kanada, një gazetar më pyeti: çfarë zgjidhje ju jepni për problemet që ka bota sot? I thash: ju njerëzit e botës, superfuqitë e botës, keni bërë të gjitha përpjekjet e mundshme sipas jush
për t'i zgjidhur problemet që ka bota sot, për të vendosur paqen dhe për të parandaluar terrorizmin. Por problemet janë aty ku ishin. Nëse në një vend situata qetësohet për pak, shkëndijt e konflikteve ndizen në vende të tjera. Kur jeni drejtuar zonës së re për ta shuar zjarrin, zona e parë që u rregullua sërishmi. I keni shfrytzuar pra të gjitha strategjitë tuaja për t'i eliminuar trazirat. Vetëm një përpjekje nuk u bë akoma. Dhe ajo është zgjidhja në dritën e mësimeve të Islamit. Kur e dëgjojnë përgjigjen time, ata heshtin, por ne duhet të kemi parasysh edhe faktin se edhe vendet islamike kanë ngritur sloganin e zbatimit të mësimeve të Islamit, por për fat të keq nuk kanë vepruar sipas mësimit që dha Zoti i Madhërisëm, që dëshiron Islami dhe që vendosi Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam me modelin e vet. Dhe as nuk përpiqen për këtë. Si rrjedhoje janë pikërisht vendet islamike sot që janë të përfshira më së shumti në trazira. Gjë më shqetësuese se sa kjo nuk ka. Deri më tani asnjë gazetar nuk më drejtoi pyetjen në mënyrë të drejtë për drejtë duke thënë: mësimet e Islamit po të kenë ndonjë realitet praktik, pse nuk e përmirësojnë veten vendet islamike në rast të parë? Por ata do të ndeshen me këtë pyetje ose duhet ta kenë menduar. Për këtë arsye, në fjalimet e mia që mbaj para jo muslimanëve, së pari flas për gjendjen e muslimanëve dhe më pas u drejtohem atyre për t'u treguar fytyrën e vërtet të shteteve të tyre të fuqishme. Në intervistat e mia ose në bisedat me gazetarët u tregoj se edhe mos veprimi i muslimanëve në bazë të mësimeve të Islamit është shenjë e vërtetësisë së Islamit dhe të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse profeti sallallahu alaihi wasallam qartazi kishte parashikuar këtë gjendje të muslimanëve. Ai kishte thënë se muslimanët do të harronin mësimet e vërteta të Islamit, do të ndiqnin dëshirat vetjake dhe do t'u jepnin përparësi interesave vetjake. Dhe në një kohë të tillë, sipas tij do të shfaqe shërbëtori i tij i vërtet. Për këtë shërbëtor të vërtet përmendet edhe në Kur'an, pra edhe në Kur'anin famlar, dhe gjithashtu përmendet edhe shenjat e kohës së ardhjes së tij, në të cilat pra ai do të vinte. Edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam shumë qartë na i ka treguar shenjat e kohës në të cilën do të vinte shërbëtori i tij. Për këtë arsye, në këtë situatë për një musliman ahmedi, në një aspekt nuk është moment shqetësimi, por gëzimi e qetësimi, sepse ajo që para tregoi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam për sa i përket gjendjes së muslimanëve, sidomos asaj të dietarëve, u përmbush dhe ne jemi bërë dëshmitar të këtij fakti. Këtë gjë tashmë kanë filluar ta pohojnë edhe muslimanët jo ahmedian. Madje kanë filluar të ngrihen zëra edhe pse të ulët kundër dietarëve. Gjithashtu, ne muslimanët ahmedian kemi moment gëzimi edhe për faktin se
po dëshmojmë edhe përmbushjen e pjesës së dytë të parashikimit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse e kemi planuar atë që dërgoi Zoti i Madhërisëm, pra shërbëtorin e vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Mesihun e premtuar, Imam Mehdiun, përmes të cilit ka filluar epoka e dytë e Islamit. Pra, por vetëm kjo a do të na mundsojë neve synimin ton? Kjo është një pyetje për të cilën gjithkush nga ne duhet të mendojë. Ajetin që kam recituar në fillim e përmend në shumë prej fjalimeve të mia që mbaj para jo ahmedianëve dhe jo muslimanëve, duke u treguar se kur Islami porosit për të vendosur drejtësinë, e porosit me standardin që është përmendur në këtë ajet. Shumica e njerëzve marrin shumë përshtypje pozitive nga kjo, të cilën edhe e thon para të tjerëve. Por detyra jon nuk është vetëm të ndikojmë të njerëzit thjesht përmes dijes. Madje për ta vijuar misionin e Hazret Mesihut të premtuar alayhis salam, kemi nevojë të paraqesim shembuj praktik të mësimeve të Islamit përmes veprave tona. Ne nuk kemi ndonjë shtet që të mund të tregonim shembuj të tillë në nivelin shtetëror të zbatimit të këtyre porosive. Kur do të vijë ajo kohë, inshallah, do të na duhet të tregojmë shembuj të tillë edhe në nivele të larta. Por aktualisht kemi nevojë të tregojmë këta shembuj në nivelin e xhamatit dhe në atë shoqëror. Bota mund të na pyesë: mirë, ju nuk keni forcat e një shteti, por keni një sistem në xhamatin tuaj ku ju pretendoni të ngriheni dhe të uleni nën komandën e një dore. Ju keni marrëdhënie ekonomike dhe shoqërore me njëri tjetrin. A i vendosni çështjet tuaja sipas këtij standardi të drejtësisë? Dhe të besimit? Në këtë ajet, Zoti i Madhërisëm në fillim përdori fjalën qist dhe në një pjesë tjetër fjalën adl. Dhe kuptimet janë barazi, drejtësi absolute, standard i lartë i virtyteve, i pastër nga çdo lloj animi të veprosh në mënyrë të paanshme. Pra, këto janë kuptimet e këtyre fjalëve. Tani, gjithkush nga ne ka nevojë të shohë se a i zgjidhim çështjet tona sipas këtyre kushteve? A jemi gati të japim dëshmi kundër vetvetes për hir të vendosjes së këtij standardi? A jemi gati të dëshmojmë kundër prindërve tanë për të vendosur këtë standard? A jemi gati të dëshmojmë kundër të afërmëve tanë për të vendosur këtë standard? Këtu në fjalën të afërmit më së pari përfshihen fëmijët. Pra, a kemi guximin të imposhtim dëshirat tona e ta provojmë praktikisht këtë standard? Të gjitha këto pyetje
nuk janë të vogla. और अमलन साबित करके इसको दिखा भी सकते हैं। Në këtë kohë, कहते हैं Hazrat Mesiu premtuar alayhi salam, इस जमाने में shërbëtori i vërtet i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, na ka dhënë shembullin e tij, गुलाम सादिक ने duke ngritur këtë standard. Bëhet fjalë për një kohë, pra ju tregoj një ngjarje, bëhet fjalë për një kohë kur babai i tij ishte çifligar i zonave ku përfshihet edhe Kadiani, pra i tokave ku përfshihet edhe Kadiani. Në një periudhë të caktuar, u ngrit një padi gjyqësore midis fisit të tij dhe bujqëve. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam dha dëshminë e tij për bujqët dhe kundër fisit të vet, pa marrë në konsiderat as pak humbjen ekonomike të fisit të tij. Madje bujqët e varfër, edhe pse dinin që ai ishte pronar ose bashkëpjesëtari i atyre tokave, kërkuan që çështja të gjykohet në bazë të dëshmisë së tij, pra të Mesiut premtuar alayhi salam, sepse ata e dinin se ai gjithmonë flet për të vërtetën dhe drejtësinë. Kështu që Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam dha dëshmi në mbështetje të bujqëve. Pikërisht këtë model ai dëshiron që ta kenë edhe besimtarët e tij, sepse ai synon të ndërtojë xhamatin që zbaton porositë e Kuranit famlart. Një xhamat që ka standarde të larta të mirësive. Për këtë arsye, edhe në kushtet e bejtit, ai na kërkoi të betohemi për të planuar tërësisht sundimin e Kuranit famlart mbi vete. Në Kuranin famlart, në një vend tjetër, Allahu i Madhrishëm thot: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa." Nuk duhet t'ju nxis armiqësia në një populli që ju të mos bëni drejtësi. Kjo është më afër druajtjes ndaj Allahut. Në lidhje me këtë, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salam thot: armiqësia ndaj popullit armik nuk duhet t'ju pengojë të bëni drejtësi. Kjo është takva. Sinqerisht ju them të vërtetën. Është lehtë të silleni mirë me armiqt, por është shumë e vështirë t'i mbroni të drejtat e armiqve dhe të mos e lëshoni drejtësinë në çështjet gjyqësore kundër tyre. Këtë, thot Mesiu premtuar alayhi salam, mund ta bëjnë vetëm ata që kanë burëri të fortë. Shumë kush sillet me dashuri ndaj armiqve. Thot, shumë kush mund të sillet me dashuri ndaj armiqve, u thon fjalë të bukura. Por nuk arri tua jap të drejtat. Vëllezërit e duan njëri tjetrin, por nën petkun e vëllazërisë edhe i marrin të drejtat njëri tjetrit. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salam pret nga antarët e xhamatit të tij një standard shumë të lartë. Pikërisht atë që gjendet në mësimet e Kuranit. Antarët e xhamatit të tij nuk duhet të jenë ndër ata që i zaptojnë të drejtat njëri tjetrit ose që bëjnë padrejtësi. Kur ata kanë në dorë të marrin ndonjë vendim, të marrin duke qenë larg çdo ndikimi familjar a lidhje shoqëror. Edhe si kur ai vendim i shkakton dëm vetes së tyre, prindërve të tyre, të afërmit të tyre, a fëmijëve të tyre. Pra në çdo kush ta zbatojnë standardin e lartë të drejtësisë. Këto modele, kur do t'i vendosim në mesin ton, atëherë mund t'i themi edhe botës: po, jemi ndër ata që ndryshuan veten e tyre. Jemi ata që kemi zbatuar mësimin e Islamit dhe kemi guximin të bëjmë drejtësi edhe me armikun. Po, ne jemi që mund të dëshmojmë edhe kundër vetes, edhe kundër prindërve,
edhe kundër fëmijëve tanë edhe të afërmëve të tjerë, nëse vjen momenti. अपने वालिदैन के खिलाफ हो या अपने बच्चों और Këto modele देनी पड़े। po i vendosim sepse në të ardhmen ne kemi për të udhëzuar botën. कि आइंदा दुनिया की रहनुमाई Nëse nuk i kemi këto modele, do të jemi larg ये नमूने नहीं porosive të Zotit të Madhërisëm dhe do të dalim të pabes edhe përgjegjësive tona. क़यामत के मुर्तकिब हो रहे होंगे। Andaj, çdo ahmedian dhe dua të them, sidomos përgjegjësit kanë nevojë të shohin se deri në çfarë mase ata i përmbushin amanetet e tyre, कि वो किस हद तक deri në çfarë mase kanë arritur ta ngrejnë këtë standard të drejtësisë, और अदल के që çdo vendim i tyre इनका हर फैसला të jetë në standardin më të lartë të drejtësisë. इंसाफ के आला मयारों को हासिल करने वाला हो। Kur isha në Kanada, कनाडा गया हूँ, disa njerëz वहाँ भी më janë nënkuar se disa nga përgjegjësit ose disa nga ata që nuk kanë ndonjë përgjegjësi zyrtare, por बाकायदा होता तो नहीं, u janë besuar disa shërbime, लेकिन nuk veprojnë me drejtësi. उनके बारे में शिकायत लोगों को है। Disa japin gjykime pra duke anuar nga të afërmit. बाज अपने करीबियों के हक में फैसले का रुझान Është e vërtetë që vendimi në fund të fundit do të jetë në favor të njërës palë dhe kundër palës tjetër. किसी के हक में फैसला होना होता है। Por të dyja palët duhet të jenë të bindur se लेकिन दोनों फरीकैन को u është dëgjuar ankesa तसल्ली होनी dhe gjykatësi e ka marrë vendimin sipas arsyetimit të tij pasi i dëgjoi ato. फैसला करने वाले ने अपनी अकल के मुताबिक Këto çështje përfshin në rast të parë sektorët që kanë marrëdhënie me publikun, pra sektorin e qadaut, pra gjykata brenda xhamatit, कज़ा का शोबा है sepse përgjegjësit e këtij sektori जिनका इससे ताल्लुक है। gjykojnë mosmarrveshjet e njerëzve. आपस के इख्तिलाफात Më pas vjen sektori i umuri ama, pra sekretaria e punëve të brendshme. Edhe kjo ka lidhje me çështje të tilla, sado pak qoftë. Më pas vjen sektori i terbiatit, pra edukimi dhe komiteti përmirësues. Pastaj në disa çështje ngrihen komisione. Edhe përgjegjësit e komisioneve ngarkohen me detyrë të dëgjojnë dy palët e një çështje të caktuar. Andaj çdo sektor e ka për detyrë të jap vendimin के फैसला करते वक्त अपनी तमाम तर सलाहियत pasi të ketë shfrytzuar të gjitha aftësitë e tij, pasi të ketë menduar thellë çështjen dhe pasi të ketë marrë parasysh çdo gjë, sa do të vogël qoftë. Gjithashtu ata duhet të luten, duhet i kërkojnë ndihmë Zotit të Madhërisëm që t'u jap mundësinë për të marrë vendimin e duhur. Duhet të bëni lutje përpara se të merrni ndonjë vendim. Ka edhe nga ata të cilët falin disa nafile për të lutur dhe pastaj marrin vendimin. Por ka edhe nga ata që marrin vendim me pakujdesi ose anojnë nga diçka e caktuar në vendimarrje. या किसी जाती रुझान की वजह से फैसले कर जाते हैं। Po kështu edhe sekretaria e përgjithshme, pra sekretari i përgjithshëm ose General Secretary mbulon जनरल सेक्रेटरी का शोबा marrëdhënie me publikun. Sekretari i përgjithshëm dhe çdo kush që punon në zyrën e tij kanë për detyrë të sillen me respekt ndaj çdo kujt që vjen në zyrë. Nuk duhet të ndodhë që të kenë një sjellje ndryshe për të dashurit dhe miqtë e tyre dhe ndryshe negative për ata që janë të panjohur ose me të cilët ata nuk kanë marrëdhënie të mira. नावाकिफ हैं या जिनके साथ ताल्लुकात अच्छे Këtë gjë उनके साथ le ta analizojnë përgjegjësit e edhe sektorëve की निगरानी të tjerë. बाकी शोबों के अफसरान को भी करनी चाहिए। Të gjithë ata që kanë marrëdhënie me publikun, qoftë përgjegjësit, qoftë kolegët e tyre, duhet të analizojnë shërbimet e tyre për të parë nëse përmbushin अपना काम कर रहा है kushtet e drejtësisë apo jo. Këto janë amanete
që u janë besuar përgjegjësve. Kushdo që shërben në xhamat e ka për detyrë ta zbatojë drejtësinë, edhe nëse i kërkohet betimi që do ta realizojë detyrën e tij me të gjitha mundësitë e tij dhe duke zbatuar të gjitha kushtet e drejtësisë, edhe nëse nuk i kërkohet një betim i tillë. Vetëm fakti që dikush e ka planuar një shërbim të xhamatit e ngarkon me këtë betim. Madje çdo besimtar është i detyruar të përmbush amanetet dhe premtimet e tij. और एक ऐसी इमानत है जिसकी जिम्मेदारी कबूल करना Siç e thot Zoti i Madhrishëm भी खातिर होना चाहिए. në Kuranin famlart, हर मोमिन इस बात का पाबंद है والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. जैसा कि अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है Besimtarët janë ata që i ruajnë amanetet dhe premtimet e tyre. वादिन राउ कि मोमिन वो हैं Por ata që punojnë जो अपनी इमानतों और अहदों का vetëm për hir të Allahut ose pretendojnë të punojnë për të, लेकिन जो खालिसतन sa shumë duhet të kujdesen për amanetet e tyre. यह करते हैं Padyshim, या ये më shumë se sa një besimtar i rëndomt. खातिर ये काम कर रहे हैं उन्हें किस Pra, më shumë se sa një besimtar i thjesht. आम मोमिन से भी बढ़कर इनके सपोर्ट Dua t'ju bëj të qartë se u drejtohem jo vetëm përgjegjësve qendror të xhamatit, por edhe मुखातिब हैं përgjegjësve, बल्कि सदरान presidentëve dhe antarëve të amlave të tyre të secilit vend. क्या वो Të gjithë këta duhet të analizojnë veten se a e përmbushin standardin e drejtësisë. Po ashtu, nuk e kam fjalën vetëm për xhamatin e Kanadas. Ankesa të tilla më vijnë edhe nga Gjermania dhe edhe nga disa vende të tjera. Andaj, në çdo vend ka nevojë të përmirësojnë sjelljet. E nëse nuk e përmbushin standardin e drejtësisë, ना सिर्फ nuk do të kujdesen jo vetëm për amanetet dhe për përgjegjësitë e tyre, madje do të bëjnë pabesi. Kurse Zoti i Madhrishëm thot se ai nuk i do ata që janë të pabes. Pra, në këtë mënyrë, në vend që të fitojnë sevap duke shërbyer, do të marrin mospëlqimin e Zotit të Madhrishëm, duke bërë padrejtësi dhe duke u treguar mburavec. Kështu që, kur bëhen gabime, në vend që të kërkoni justifikime të padrejta, duhet të bëni istighfar, pra t'i kërkoni falje Zotit, dhe duhet të përpiqeni për ta përmirësuar vetveten. Andaj, përgjegjësit duhet të analizojnë se apo i përmbushin standardet e drejtësisë ashtu siç ka treguar Allahu i Madhrishëm apo jo. Apo bëjnë drejtësi me shërbimin e tyre, apo bëjnë drejtësi me ata që ndeshen. जिनसे वास्ता पड़ रहा है Nuk ka asnjë vlerë të jeni president, sekretar, amir. या सेक्रेटरी होना Këto përgjegjësi nuk ju mundsojnë faljen e Zotit dhe ju as nuk po i bëni ndonjë favor Zotit të Madhrishëm dhe xhamatit me to. Pra, अल्लाह ताला पर और उसकी जो këto amanete एहसान है dhe përgjegjësi nuk kanë asnjë dobi nëse nuk i përmbushni me sinqeritet të plot, ashtu siç Allahu i Madhrishëm ju kërkon t'i përmbushni. जो खुदा ताला चाहता है जिस तरह Andaj, और खालिस होकर अता नहीं कर रहे çdo përgjegjës duhet të shërbejë duke ju përkushtuar tërësisht Zotit të Madhrishëm. Dhe në çdo vendim të tij duhet ta përmbush standardin e drejtësisë, pra kushtet e saj. और हर फैसले में इंसाफ Nëse ndesheni me ndonjë çështje për të cilën u morni vendim i gabuar, atëherë, siç ju thash, duhet ta pranoni gabimin मैंने कहा dhe të përmirësoni sjelljen. गलती तस्लीम करते हुए Mbajini mend फैसलों को दुरुस्त edhe këtë porosi të Zotit të Madhrishëm. अपने अखलाक को भी दुरुस्त
Waqulu linnasi husnan. इस हुक्म को Flisni me njerëzit me mirësi dhe butësi. Pra, duhet të përmirësoni edhe sjelljen. Siç u thash, në çdo vend të botës, përgjegjësit e xhamatit kanë nevojë të analizojnë veten e tyre. Ju kam dhënë shembullin e Kanadas, ose më është kujtuar t'ju tërheq vëmendjen nga shembulli i Kanadas, sepse xhamati atje është shumë i njohur. कि वहाँ लोगों में शहरों में Tani, pas turneut tim, xhamati u njoh edhe më shumë. Dhe tashmë दौरे के बाद jemi në sy të të tjerëve. पड़ा है और हम लोगों की Për këtë arsye, शहरों की नजर में ज्यादा है। kemi nevojë të japim shembullin ton në çdo çështje. हमें हर मामले में Çdo përgjegjës i xhamatit, sidomos dhe çdo antar në përgjithësi, le të jetë shembull और हर përpara botës. अमूमन दुनिया के सामने एक रोल मॉडल Në një botë ku kemi rëndom दुनिया में shembuj të çrregullimeve, të nëpërkëmbjes së të drejtave, और हुकूक वसब करने के xhamati duhet të vendos brenda xhamatit shembuj të drejtësisë dhe të përmbushjes së të drejtave të tjerëve. नमूने नजर आने चाहिए। Nga kjo, bota do të interesohet për të parë se çfarë xhamati është ky, ku çdo antar është një shembull. Andaj, në këtë aspekt, kjo është përgjegjësi e çdo antari të xhamatit. अहमदी को ये याद रखना चाहिए Jo vetëm e përgjegjësve, कि जिम्मेदारी सिर्फ ओहदेदारों की नहीं है, por e çdo antari të xhamatit që ai të jetë shembull në marrëdhëniet e tij me shoqërinë dhe të jetë i virtytshëm deri në maksimum. आपस के ताल्लुकात में Pastroni veten nga çdo lloj animi në marrëdhëniet tuaja. अपने अखलाक को Dëshmia, मयार तक पहुंचाएं। एक दूसरे से thot Hazuri, që sjelljet tuaja duhet të jenë të pastra në çdo marrëdhënie dhe të buta. गिरफ्तारी से Dëshmia e një Ahmediani dhe pohimi i tij të bëhet shembull, झुकाव न हो। qoftë për nga drejtësia, qoftë për nga vërtetësia, dhe bota të bindet se nëse ka dhënë dëshmi një Ahmedian, dëshmia e tij nuk mund të sfidohet, sepse dëshmia e tij qëndron në standardin më të lartë të drejtësisë. तो फिर उसे चैलेंज नहीं किया जा सकता, क्योंकि Po e realizuam këtë, आपके आला मयार पर पहुंची हुई है। jemi të sinqertë në fjalimet tona, në bisedet tona dhe në tablighun ton. अपनी तकरीरों में, Përndryshe, अपनी तबलीग में सच्चे हैं, jemi njësoj si të tjerët. वरना फिर जैसे दूसरे वैसे ही हम। हर अहमदी को याद रखना चाहिए Çdo Ahmedian duhet ta ketë në mendje se në premtimin e bejtit jemi betuar për të qenë larg të gjitha llojeve të ligsisë dhe se pakujdesia ndaj betimit dhe shkelja e tij me vetëdije është pabesi. बूझकर उस पर अमल न करना Duke treguar shenjat e besimtarit të vërtet, Hazrat Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot: एक हकीकी मोमिन की निशानी बयान Zemra e njeriut nuk mund të ketë njëkohësisht उसके दिल में edhe besimin edhe mohimin. Po ashtu, नीज से nuk mund të ketë njëkohësisht edhe të vërtetën edhe të pavërtetën. इकट्ठे नहीं हो सकते और ना ही इमानत और Në një hadith tjetër, profeti sallallahu alaihi wasallam na jep një porosi të cilën duhet ta kenë parasysh edhe përgjegjësit, edhe antarët e tjerë të xhamatit. अहमदी को भी Thot, zemra e muslimanit nuk mund të tradhtohet për 3 gjëra. मुसलमान का दिल खयानत नहीं कर सकता और वो Dhe ato janë për sinqeritetin për punët e Zotit, për mirdashje, në sinqeritetin për punët e Zotit, në mirdashje për çdo musliman dhe në të qenit bashkë me xhamatin e muslimanëve. मुसलमीन के साथ मिलकर Andaj, siç u thash, përmbushja e amanetit të Zotit është përmbushje e përgjegjësive të fesë së Allahut, duke zbatuar të gjitha kushtet e drejtësisë dhe duke pasur sinqeritet të plot. से नियत से अदा करना Gjithashtu, për çdo njeri
është e nevojshme të përmbush deturimin që ka ndaj njëri tjetrit. के लिए Kur çdo kush nga ne do t'i përmbush detyrimet ndaj njëri tjetrit, duke zbatuar të gjitha kushtet e drejtësisë, आपके तकाजे पूरे करते हुए एक दूसरे का vetvetiu do të marrë fund gara për të marrë të drejtat. Nuk do të ketë njerëz që do të kërkojnë të drejtat e tyre, por do të japin të drejtat të tjerëve. Kjo pikërisht është një ndër shenjat e muslimanit të vërtet që na tregoi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, çdo ahmedian duhet të mbajë mend se pikërisht të qenet i lidhur me xhamatin e muslimanëve e bën atë musliman të vërtet. जो है यही हकीकी मुसलमान बनाता है। Sot në botë ka vetëm një xhamat që quhet Xhamati Musliman Ahmedia. एक जमात है Dhe जमात अहमदिया। është vetëm ky xhamat që njihet me një emër të vetëm. Përveç këtij xhamati, nuk ka xhamat në botë që njihet si xhamat ndërkombëtarisht. इसके अलावा और कोई बैनुल अक़वामी जमात नहीं Andaj, të qenet i lidhur me të, duke u bërë pjesë e sistemit të xhamatit, sipas thënies së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ju bën musliman të vërtet. इरशाद के मुताबिक Çdo ahmedian sado që ta falenderojë Zotin për këtë fatmirësi, खुशकिस्मती pak është. हर अहमदी जितना भी Dhe falënderimi i vërtet është që ti bindeni tërësisht sistemit të xhamatit dhe kalifatit. मुकम्मल इताअत Zoti bëft që çdo ahmedian ta bëjë këtë falënderim. अल्लाह ताला हर अहमदी Zoti e bëft çdo ahmedian zbatues të drejtësisë me të gjitha kushtet e saj. की अता फरमाए Le të mos dal asnjëherë i pabes. Pra, ahmediani le të mos dal asnjëherë i pabes kur lind nevoja për të dhënë dëshmi. गवाहियों की जरूरत Zoti bëft që çdo përgjegjës i xhamatit t'i kuptojë përgjegjësitë e tij dhe t'i përmbush amanetet e tij dhe këtë ta bëj duke plotësuar të gjitha kushtet e drejtësisë. और अदा करने वाला हो अपनी तमाम जिंदगी Zoti bëft që ky mësim i bukur të rrjedh edhe në pasardhësit tanë dhe për këtë kemi nevojë edhe të përpiqemi në mënyrë që kur të vi koha ne vërtet të arrijmë ta vendosim drejtësinë दुनिया में në botë. हकीकी इंसाफ कायम करके Atë drejtësi वो इंसाफ që e vendosi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, shembuj të së cilës në këtë kohë na tregoi edhe shërbëtori i tij i vërtet, drejtësinë që pret Mesiu premtuar alayhis salam nga ne. को आपने Zoti na e mundsoft këtë. Pas namazit do të udhëheq disa gjenaze gaib. Gjenazja e parë është e जनाजे गायब Adnan Muhammad Kurdia sahibit që ishte nga Halebi i Siris, कुर्दिया साहब të cilin जो हलब के रहने वाले थे सीरिया के उनका një grup terrorist e rëmbeu në vitin 2013 dhe më pas 2013 में सीरिया e martirizoi. Adnan sahibi lindi në vitin 1971 në Siri, në qytetin e Halabit. Në 2003 ai u martua me Tamazir sahibën. Vjeri i tij Yasin Sharif sahibi e pranoi xhamatin në 2007 dhe më pas me tabligun e tij 2007 में बैत करके e pranuan xhamatin fëmijët dhe bashortja, pra vajza e Yasin sahibit. Edhe në shtëpinë e Adnan sahibit u filloi të flite për xhamatin, por Adnan shahid, pra martiri Adnan sahibi nuk ishte i shkolluar dhe shpesh ndiqte hoxhallarët. Kur në vitin 2010 bashortja e pranoi xhamatin, atëherë ai i tha bashortes që nëse do të shikosh MTA-n, pra kanalin e xhamatit në shtëpi, unë do të ndahem nga ti. Edhe kjo ishte nga nxitje nga hoxhallarët. Vjeri Yasin Sharif sahibi i qetësonte dhe ai qetësohej, por kur shkonte tek hoxhallarët përsëri mbushe me zemrim ndaj xhamatit. Vjeri i tij thot se një ditë të vitit 2011 kur unë
me bijën time lexoja Kur'anin famlart në shtëpinë e tij, ndërkohë erdhi Adnani dhe duke na parë ne na tha vazhdoni lexojeni Kur'anin, dua të dëgjoj për komentimin tuaj. Atëherë ne po lexonim këtë ajet të surës Bani Israil, idh yaquluna zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Domethënë të padrejtët thonë se ju ndiqni vetëm një njeri të cilit i është bërë magji. Vjeri thot, unë i thash Adnanit që Kurani thot se ata që thonë se i dërguri Allahu Kurani thot se ata janë pa drejt që thonë se i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam u ndikua nga magjia, ndërsa disa muslimanë mendojnë që profeti sallallahu alaihi wasallam ishte bërë magji dhe xhamati e refuzon këtë dhe nuk e pranon atë rëfim. Adnani si gjithmonë me një herë e mori në telefon hoxhën e tij dhe pyeti, a është vërtet që profeti sallallahu alaihi wasallam ishte bërë magji? Ai tha se po, është vërtet dhe kjo përmendet në Buhari. Adnan sahibi tha se unë jam një njeri i thjesht dhe shumë mëkatar dhe unë e di shumë mirë që disa nga njerëzit e mi janë përpjekur të më bëjnë magji, mirë po nuk u bë asnjë ndikim. Ndërsa i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte njeriu më i afërt me Zotin e Madhërisëm dhe i dërguari i tij më i dashur. Si mund të besoj atëherë që njerëzit kanë arritur të t'i bëjnë magji atij? Edhe duke thënë këtë ai e mbylli telefonin, edhe bashortja e tij thotë se pas kësaj ngjarjeje Adnani filloi të meditonte shumë, edhe një ditë tha se unë doja që bashortja ime të kishte virtyte të larta dhe kam parë që kur ke pranuar xhamatin ti u bëre shumë e sjellshme, po kujdesesh më shumë për fëmijët dhe më shumë për të afërmit e mi. Kjo me siguri është nga Zoti i Madhërisëm edhe unë dëshiroj të pranoj xhamatin, kështu që ai e pranoi xhamatin. Bashortja e dëshmorit thot se aty ishte, pra në atë qytet ishte një grup terrorist të cilët thoshin fjalë shumë të rënda kundër xhamatit dhe mua më vinte shumë keq, edhe kur thosha Adnanit, ai më thoshte se lëri ata në gjendjen e tyre dhe asnjëherë mos të grinë me të, ne kemi vetëm që të lutemi për ta. Pastaj më 20 qershor 2013 ky grup terrorist, disa pra pjesëtar të këtij grupi e rëmbyuen Adnanin dhe pas 2 muajve e martirizuan me armë zjarri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Në gjatë kohës së martirizimit ai ishte 42-43 vjeç. Ajo thot, pra bashortja thot se unë shikoja ëndra për martirizimin e tij, por nuk kisha marrë asnjë informat. Ndërkohë pastaj një njeri më tha që ti akoma pret burrin, ndërkohë ne i kemi thënë mjaft që të hiqte dorë nga Ahmediati, mirë po ai nuk do të heq dorë nga Ahmediati, thoshte se nuk do të heq dorë nga Ahmediati edhe sikur të më vrisni, edhe ne e vram atë. Pra kjo ngjarje ishte shumë e vjetër, mirë po sot u konfirmua, edhe për këtë arsye tani po falet xhenazja e tij. Bashortja e dëshmorit thot se dëshmori ishte shumë i sinqert edhe i përpikt në namazet, edhe gjithmonë përpiqet të rinte me abdes. Ishte shumë i dhemshur, shqetësohej shumë për virtytet e fëmijëve, moralet e tyre. Ishte shumë i përpikt në çanda, pra në kontributet financiare, edhe ishte i pari që jepte në shtëpi. Vjeri thot se që kur e pranoi xhamatin, ai pati një sinqeritet të jashtëzakonshëm dhe ai edhe furgonin e tij që kishte ja kishte dedikuar xhamatit, thuajse çdo xhuma sillte njerëzit nga vendet e ndryshme, pra ahmedianët nga vendet e ndryshme në qendrën e xhamatit për të falur xhuman. Po ashtu kur zhvillohej ndonjë mbledhje e grave, shkonte merrte gratë nga shtëpitë ndryshme edhe i merrte edhe për të zhvilluar mbledhjen. Ahmedianët kur përpiqeshin t'i jepnin parat e rrugës nuk ja pranonte, edhe atëherë kur insistonin shumë, pranonte vetëm parat e naftës. Ai thoshte se kontributet financiare e kanë rritur shumë edhe të ardhurat e tij. Më përpara këtë furgon ai kishte me ortakri
me njerëzit e tjerë, më pas ai arriti edhe t'u jepte pjesën e tyre dhe e mori furgonin edhe pra ai ka pasur një Hazuri thot se një i afërm i tij, një e afërme e tij pra tjetër shkruan se Adnani ka pasur vetin kryesore që ka pasur ose që mbinte në sy mas shumti ishte kujdesi ndaj antarëve të fisit. Kur ndes lufta, gjendja ishte përmirësuar, gjendja ishte përkeqësuar kaq shumë sa që nuk gjente buka. Dhe ai me furgonin e tij shkonte në vendet e largëta dhe sillte bukë edhe të shtrenjtë edhe u jepte gjithë pjesëtarëve të fisit. Dëshmori la pas bashkëshorten dhe 5 fëmijë. 2 vajza i ka nga një gruaja e mëparshme që ndroi jetë më përpara dhe ndërsa 2 djem edhe 1 vajzë nga bashkëshortja aktuale, pra nga bashkëshorte. Alhamdulillah të gjithë këto tani janë transferuar në Kanada. Gjenazja e dytë është e bashkëshortes Manzur Ahmed Saheb Qima Derveshit, pra e cila quhe Bashir Begum Saheba. Ajo ndroi jetë më 7 nëntor 2016 në moshën 93 vjeçare. Ajo lindi në Pakistan në vitin 1923. Në fakt nuk ishte Pakistan, por ishte një zonë, ishte Indi, ajo pjesë që sot është në Pakistan. Në vitin 1944 bashkëshorti i saj, pra Mohtram Chaudhry Manzur Ahmed Sahibi, u martua me të dhe në 47-ën ai e paraqiti veten për të qenë rojtar i Kadianit në kohë lufte, pra ishte nga grupi i derveshëve që e bën këtë shërbim të jashtëzakonshëm. Në 1952 edhe ajo erdhi nga Pakistani dhe ju bashkua bashkëshortit dhe pastaj bashkëshorti ndroi jetë dhe ajo 36 vjet kaloi pa burin e saj, por e kaloi me shumë durim. Me bekimin e Zotit ishte shumë e virtytshme dhe shumë e dhemshur. Nuk i kthente asnjërit që vinte, pra lypsat që vinin në shtëpi nuk i kthente askënd duar bosh. Një vit para se të ndronte jetë, pra deri një vit para se të ndronte jetë, i agjëroi të gjitha agjërimet e Ramazanit. Ishte shumë mirënjohëse, namazet i falte me përkushtim, Kuranin e recitonte shumë me përpikri, kishte shumë lidhje të fortë edhe me kalifatin. Lutej shumë, ishte shumë e duruar edhe kishte bërë edhe vasiat. Ishte sedër madhe. Ajo shikonte edhe ëndra të vërteta. Ajo la pas 3 fëmijë dhe pra 3 vajza dhe 5 djem dhe 3 djem janë edhe misionar. Njëri prej tyre është Tahir Ahmed Qima Sahibi që është profesor në fakultetin e Xhamatit dhe një tjetër është Mubarak Ahmed Qima që shërben në zyren Ulja. Gjenazja e tretë është e Rana Mubarak Ahmed Sahibit të Lahorit, por më pas mërgoi këtu në Angli. Më 5 nëntor 2016 ai ndroi jetë në moshën 78 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babai i tij Muhammad Yaqub Sahibi e pranoi xhamatin për shkak të një ëndre që kishte para atëherë dhe u ndez një kundërshtim i ashpër në fisin e tij, aq sa ai u detyrua të largohej nga shtëpia. Më pas e pranoi xhamatin edhe nëna e tij. Rana Sahibi që nga fëmiria kishte lidhje të ngushtë me xhamatin dhe punonte, shërbeu në poste të ndryshme në Lahore, sidomos si kryetar i xhamatit, khudamëve të xhamatit, dhe shërbeu deri në vdekje.
në shërbime të ndryshme të xhamatit, pra në Lahore dhe në vende të ndryshme dhe pas këtu në Angli. Si që thash Qaid, si sekretari i financës, sekretari i Tehrik-i-Jadid, sekretari i Vakfit e tjera. Pas i doli në pension, ai e paraqiti veten për të dedikuar veten pra. Kështu që ai filloi të punonte në në redaksin El Fazl. Ishte shumë i butë në fjalë, lutej shumë dhe me kalifatin kishte dashuri personale. Ai shkruante edhe artikuj në El Fazl edhe shumë bukur shkruante. Derisa ishte në Pakistan, vazhdimisht më shkruante pra situatën e vendit, më tregonte se kush është i smur, kush është në gjendje jo të mirë, që të lutesha për ta. Ai la pas një vajzë dhe 3 djem dhe shumë një përembesa. Të gjithë janë këtu. Allahu ja ngrit nivelet. Po ashtu Allahu ja ngrit nivelet edhe dëshmorit dhe i mbrojt fëmijët e tij, siç u thash tani, të gjithë alhamdulillah janë mërguar në Kanada. Allahu i mbrojt nga shoqëria dhe i bëft ata siç priste dëshmori që të pajiseshin me virtyte dhe pasardhësit e dëshmorit të kenë Ahmediat Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.